dalin kryesisht në lëkur dhe në duar. Përshëndetje. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Ju dëgjoj? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zonjë. Nga ju kemi? Nga Dibra. Nga Dibra. Mirë se erdhët. Ju dëgjojmë. Për çfarë telefonuat? Gjumin. Për? Ka problem gjumin. Problem me gjumin. Me gjunjit. Me gjunjit, po. Se ju dëgjoj me shkëputje, zonjë. Keni dhimbje në gjunj. Nuk e dëgjoj, dëgjoj me shkëputje. Po pun valësh ndoshta? Me sa kuptoj unë, kjo mund të ketë probleme reumatizmale. Pra, me qënë se nuk dëgjoheni shumë mirë, mund të bëj këto veprime. Për shembull, ulemi dhe ngrihemi 4-5 herë. Nëse kjo ka kërcitje gjunjësh, pa diskutim që ajo mund të ketë tharje të lëngut sinovial, dhe ato kockat fërkohen me njëra tjetrën. Për të mos ta lodhur shumë, dikumu në qendrën Peshkopi, kjo ka një dyqan, mund të shkoj aty të marrë atë vajnë sinapit me kremin, po për t'i lyer. Do t'i japi një zbutje dhe një qetësim të dhimbjeve pa diskutim 30% brenda 3-4 ditësh dhe nëse ka tharje lëngjesh mund të marrë edhe një